Një ngjarje tronditë se do sjell në vëmendjen tuaj. Do flasim për sportistin Doc Gjoni, arratisje e tij e parë, kthimi në Shqipëri nga sigurimi jugoslav, më pas dënimi me 12 vjet burg e deri tek arratisje e dytë, rrugë e mundimshme drejt lirisë, që do të ishte edhe udhtimi i tij i fundit në këtë botë. Kur Doc Gjoni vendosi të arratisej për herë të parë, mori rrugën drejt Elbasanit, atje ku po kryente detyrimin ushtarak i vëllai, Zev Gjoni. Po kush ishte ky djalosh guximtar? Doc Gjoni është legjenda e boksit shqiptar, që kaloi përmes kalvarit të mundimshëm në burgjet komuniste dhe mpas u vra nga diktatura në tentativën e dytë për t'u arratisur nga ferri komunist. Ia si rrëfen i vëllai Zefi, atë takim që do të përcaktonte një rrugë të mundimshme për Doc Gjonin. Doc erdhi në Elbasan për të mtakuar dhe e fash qartë se kishte vendosur tikte, mënyra si fliste, mënyra si sille ishte e kuptueshme. Përrjedhoi pas 20 ditë që ai u arratis. Rruga me të panjohur e Doc Gjonit kalon nga pika kufitare e Murikianit, për të mbritur pas shumë peripecish në tokën Jugoslave. Atëherë, kur mendoi se e kishte fituar sfidën, do të ndjendej në rrethana të tmerrshme. Qinjët Jugoslav në atë periudhë kishin raportet e mira me shtetin shqiptar, dhe njerëzit që thyenin kufirin me marrëveshje ktheheshin sërish në vendin e tyre. Pas 20 ditë qëndrimi në tokën Jugoslave, Doc Gjoni do të kthehej në Shqipëri nga sigurimi jugoslav, duke u këmbyer me dy jugoslav që kishin bërë të njëjtën gjë si ai, duke kaluar kufirin për në tokën tonë. Dhe kjo do t'i kushtonte 12 vjet në burgun e Burrelit. Ishte viti 1968, kur boksieri i famshëm Shkodran do të dënohej nga regjimi me 12 vjet burg për tentativë arratisje, të cilat i kreun burgun famkeq të Burrelit. Janë vite shumë të mundimshme, ashtu si edhe për tjerë bashkëvuajtës në ferrin komunist. Bashkëvuajtës të ti shprehen me fjalët më të mira, për mënyrën si ka rezistuar të revuajtje, si ka shprehur gjithmonë bindjet e ti kundër shtetit të asaj kohe. Doc Gjoni ka kryer të gjitha vitet e burgut, duke mos përfituar nga asnjë falje, siç ndodhte ndonjëherë kur regjimi vendoste ulje dënimi. Doc i u lirua nga burgu në vitin 1980. Në përpjekje për ta nisur jetën nga e para, duke lënë pas pasionet e tij të rinisë, Doc u martua dhe nisi të punoj në uzinë në Drini. Por kjo përpjekje nuk do të zgjaste shumë kohë, veç pak muaj pas daljes nga burgu, sepse ndodhi arrestimi i dytë. Me fotografinë e nënës dhe të mbesës së tij në xhep, Doc Gjoni do të niste edhe njëherë rrugën e mundimshme, tentativën e dytë për t'u arratisur nga Shqipëria. E ëma dhe mbesa ishin për të njerëzit më dashur. Është i njëjti itinerar, nis në afërsitë pikës kufitare të Murikianit dhe vazhdon drejt tokës jugoslave. Por ky udhtim do të ishte i fundit i jetës tij, sepse sigurimi i shtetit e kishte ndjekur hap pas hapi. Qysh prej ditës kur kishte dalë nga qelit e burgut deri në momentin e fundit, kur njëri prej gjelatëve kishte zbrazur pa mëshirë plumbat e pistoletës mbi kokën e tij. U tha se ishte mbytur në lumin buna, në përpjekje për të kaluar kufirin, por e vërteta ka qenë krejt ndryshe, sepse Doc Gjoni ishte vrarë nga regjimi. E vërteta rreth fatit të zi të Doc Gjonit është mësuar pas rënjes diktaturës në vitin 1990. I vëllai i tij Zev Gjoni nisi shpejt përpjekjet për zbuluar çfarë kishte ndodhur me të vëllain, me Docin. Njerëz të sigurimit të shtetit erdhën dhe na thanë se Doci është mbyt në ujë duke tentuar të kalonte kufirin. Vetëm kaq, ne nuk mund të bënim asgjë më shumë në atë periudhë. Vetëm pasardhjes demokracisë e ka mësuar të vërtetën. Një nga kufitarët e asaj periudhe ka ardhur dhe më ka taku e më ka shpjeguar krejt ngjarjen. Sipas tij, e kanë pa Docin nëpër ujë. E kanë ndjekë nga pas duke kaluar në tokën Jugoslave, dhe sa ka dal nga ujë, e kanë godit me një plumb në kokë dhe e kanë lanë aty. Kjo është mëse e sigurt, thot Zev Gjoni. Ishte publikimi kujtopikal referuar edhe portalit Shkodër News. Duhet theksuar se regjimi komunist të regonte një ashpërsi të madhe ndaj shkodranve, jo vetëm ndaj intelektualve të këtij qyteti, do shte edhe nga ndikimi i regjimit Jugoslav, i cili diktonte veprimet e udhëheqësit shqiptar për një periudhë të gjatë kohore. Dhe Enver Hoxha njihet si një ndër diktatorët më gjakatar të Evropës lindore gjatë luftës së ftohtë, periudhë në cilën në Shqipëri u ekzekutuan apo vdiqën në burgje e kampe internimi mira shqiptar. Në fillimet e vendosjes së regjimit në Shqipëri,
Komunistëve ju deshqit e eliminoni kundërshtarët politikë si dhe klerin, përmes metodave terrorit që parashikonin ekzekutimin e tyre me tokë pushkatimi. Për gjatë dy viteve të para, ka disa dokumente që vërtetojnë se urdhrat e pushkatimit kundërshtarëve ja dhënë direkt nga Enver Hoxha me shkrim. Në një dokument të gjetur nga studiuesi Hasan Bello e të publikuar nga ABC, Ministri Luftës dhe Imbrojtjes Kombëtare, General Kolonel Enver Hoxha, ja dërgon një urdhër gjykatës ushtarake në Shkodër më 2 mars 1946, ku aprovon dënimin me vdekje 6 personave dhe një burgim të përjetshëm. Tre nga këta janë klerik të njohur katolik, njëri prej cilve, Patër Giovanni Fausti nga Brescia Italisë. E vërteta është se nuk ka patur ekzekutim, për të cilin, si që ndodhë rëndon në çdo vend, kryetari shtetit nuk ka dhënë miratimin e tij personal. Janë të rënditë se gjithashtu edhe kujtimet e nipit të legendarit i Sabuletini. Si pas infor kultur që sjell rrëfimin e ti, hakmarrja e regjimit komunist ndaj familjes Boletini filloi kysh në vitin 1923, kur komunistët shkodran të udhequr nga Basil Shanto vran me atentat djalin e isës dhe babain tim, Adem Boletinin. Si rezultati politikës së ndjekur nga Beogradi dhe Tirana komuniste, që pas vrasjes së gjyshit ton Isa Boletinit, nga familja jonë u vran apo ekzekutuan 15 vetë, edhe 10 të tjerë kaluan vite tëra në burgje dhe internime. Komunistët vran me atentat babain tim, nën kolonel Adem Boletinin, djalin e tretisës, i cili kishte mbaruar Akademinë Ushtarake në Vjenë. Pas kësaj, si në Mitrovicë, ku jeton të pjesa me madhe e boletinve, ashtu edhe në Shqipëri, familia jonë u gjëndë në një persekucion të egrë dhe barbar në regjimi komunist i Titos dhe i Enver Hoxhës. Nga ky represioni paparë që u ndoi ndaj djemve, nipave dhe mbesave të Isa Boletinit, numri të vrarëve dhe të ekzekutuarve nga familja jonë arrin 15 vetë dhe 10 të tjerë vuajtën për vite tëra në burgjet e tmerrshme të Serbisë dhe Shqipërisë. Regjimi komunist i Enver Hoxhës dhe reagimi ndaj familjes së Boletinëve ndoqi puat politik të cilën kishte ndjekur për shumë vjet regjimi Titos dhe si rezultati kësaj, vetëm në vitin 1962, Isa Boletinit ju akordua titulli i lartë i heroit popullit. Edhe pas kësaj, familja jonë vetëm një herë pati ftesë zyrtare për të shkuar në Vlorë, në përvjetorin e ditës së ngritjes së flamurit, dhe në 1981, kur u inaugurua monumenti i gjyshit tim Isa Boletinit në Shkodër, familjen tonë nuk e thirrën, duke na thënë se na kishin harruar. Ja pra, kjo ishte fytyra e regjimit komunist në Shqipëri, mos e harroni. Faleminderit.